a duhet këtë emisione me fëmi, çfarë përfitojnë fëmijët dhe përveç se disa fëmijë të vegjël mund të mësojnë mënyrën se si kërcejnë, se si këndojnë, ku është kufiri se në çmas këto emisione janë edukative e më pas mund të kthehen në një problem për fëmijët? Emisionet e fëmijëve kërkojnë një nivel të lartë etik të të rriturit ndaj fëmijës. Unë ka vite që jam kundra shumë emisioneve që bëhen për fëmijë, ku fëmijët përdoren në mënyrën më të shumtuar në emisione që gjasme që ndiqen shumë, që kanë shumë like. Në fakt, janë emisionet këqija. Janë të dëmshme, ku fëmija përdoret. Ku fëmija përdoret, shëmtuar. Edhe kjo rast i fundit, aty tregon sa të rritur, të papërgjegjshëm, të rritur mjeran, një gazetar, nuk dua që një veprim i keq më detyroj mua përdor sa fjalë, që ai meriton, të fyesh një vajzë 19 vjeqe, është ligësia më e madhe. Që mund të bëjë një rritur ndaj një të parriturë. Në një moshë aq delikate sa që është 19 vjeçi, por fatkesia nuk është më e madhe te ai gazetari me sjellje të shumtuara dhe problematike, por është e prindrit që dërgojnë fëmijën në këto emisione. Te niveli ulët i prindërve, që çojnë me çdo kusht fëmijën në vende të tilla që ta njohin. Dhe pavarësisht me çfarë kosto për fëmija janë këto emisione. Në një mosh 11 vjeç, kur nuk ke, mendon që të rriturit i din të gjitha, mami dhe babi të duan shumë, dhe të qonë në një emision të tjilë ku të poshtrojnë, në rrathë parë, them, problemi kryesor janë prindrit, nëna dhe babaj, ku është babaj kësaj vajze? Ku është nëna e kësaj vajze? Ajo është çështje për mendimin tim për gjyq. Por, ka fajtor, janë të tërë fajtor, sepse vetë shkojnë dhe kërkojnë nga këto emisione në nivel kaq të ulët. Ku pa përgjithshmëria e zgjedhjes së fjalëve është, ose mungesa e inteligjencës të përdorurit të fjalës. Ku banaliteti është aja dhe zhoja e emisionit. Nuk e di se qa komisione shka që lejojnë, aprovojnë të tila emisione. Nuk e di se si funksionojnë këto gjëra, por janë gjërat shumtuara dhe të papërgjegjshme. Njerës që nuk harrojnë që nga një televizion apo nga emisione të tila, njerëzit e thjesht mësojnë të mirën apo të keqen. Si të silen, kush është vetja? Ndikojnë në vetëvlerësimin apo në vetëbesimin të individi. Unë mendoj se para se të japim këshilla për fëmijët, duhet së pari të edukojmë veten edhe prindërit. Kështu që është problemi i shkollës, të mësoj të emancipoj njerëzit, nxënësit edhe veten, edhe mësuesën. Lidhen bashkë. Një shkollë e pa emancipuar, që nuk mban përgjegjësi për fjalën, për veprimin, që nuk ka një etik të caktuar, po gjen vetëm gabime dhe fyen, po shtron, lidhet me patjetër këta njerëz që bëjnë shkollë, kështu shkollash, detyrimisht nesër do fyen, do bëjnë, sepse kjo është etika që ne i ofrojmë. Shkolla ofron. Përveç se për t'i bërë të njohur në televizion, prindërit së fundmi është një fenomen që është bërë mjaft i zakont në vend. I hapin rrjetet sociale, i hapin Instagram, Facebook, TikTok, madje edhe unë dritare, marr shumë kërkesa nga prindërit që duan t'i promovojnë fëmijët, edhe pa pasur ndonjë talent specifik. Si ndikon kjo? Talenti, më fal, larg talenteve. Shiko, çdo gjë është punë, Xhan. Çdo gjë është respekt. Në qoftë se duan që fëmia jo nesër vërtet jetë i talentuar, të punojmë sot, të kërkohet etika, të kërkohet që në shkollat tona, po s'ngrihet asnjë prind nuk është ngritur.
për të kërkuar cilësinë e shkollës. Lidhe njerëzit në soj-soj mitingjesh për çdo, dhe për fëmijët nuk kujtohet asnjëri. Të mësojmë të duam fëmijët. Mos betohemi për kokën e fëmijës. Ne i përdorim fëmijët. Ne duam të mbrojmë veten. E tregon shumë kjo që unë e dëgjoj gjithandej. Për kokën e çunit, për kokën e gocës, nuk të gënjej. Nuk e kemi gjë, nuk i kemi fëmijët aq sa pretendojmë që themi. Ndërsa i përdorim, sepse kjo është përdorje e fëmijëve. S'ke pse e çon fëmijën në një, natyrisht do ta çosh në sporte, në kështu, po jo në emisione të tilla për ta parë të ta njohur të tjerët. Një e ti, nëna, babai, një fëmijën tënd. Tregoj që e keni vërtet është e vetë, ose fëmia juaj është më e rëndësishme në botë për ju. Po jo ta çosh në televizion që të ta njohin të tjerët dhe ti ta vlerësosh. Kto është, ky është abuzim. Dhe për moshën është gati abuzim seksual, sepse ajo aq është. Kështu që me kujdes me këto. Nuk mund të përdoren fëmijët në këtë fajt mënyre kaq bazike, kaq parëndësishme, si send. Send e përdor prindi, send e përdor gazetari. Duhet, nuk e di, duhet ndërhyr urgentisht për këto probleme, për të ndryshuar një etikë të tërë, për të kuptuar që nuk jemi aty se është një papërgjithshmëri totale. Është ajo shpreha, kur më hypin nervat, mua unë të shtyhes fare. Jo, pikërisht kur na hypin nervat, atëherë pyesi më shumë për veten tonë, për etikën, për fjalët që do përdorim. Jo, më hypin nervat dhe shtyhes unë. Si nuk pyes? Një prind, si nuk pyet një prind? Për fëmijën e vet. Si nuk pyet një mësues që është dhe prind dhe për fëmijët e vet që shohin skena të tilla? Si mund të jetë kjo një gjë e pa rëndësishme? Kanë probleme serioze që duhen marrë, se nuk është ka kohë që qarkullojnë video në për nxënës që janë pa edukat. Nxënësit janë pasqyrë e ne të rriturve. Dhe më ka bërë përshtypje në një video që pash që mësuesja nuk reagoi. Dhe më erdhi shumë mirë. Ishte një mësuese që adoleshentët ishte me në klasë me adoleshentë, thanë shumë fjalë bazike, mësuesja nuk reagoi. Dhe më erdhi shumë mirë për këtë mësuese që nuk reagoi. Sepse i rriturit nuk reagon nga fjalët e të parriturit, por mendon si duhet ta vazhdoj, që t'u tregoj atyre, ashtu siç nuk han plera, po e zgjedhim ushtimin, ashtu duhet zgjedhim dhe fjalët në radhë parë për veten tonë. Ti mësoj adoleshentit që ne i zgjedhim fjalët, ne nuk reagojmë se na tha tjetri, se më ngacmoi tjetri. Që ky adoleshent kur të rritet nesër, mos gjuaj me karrige, si dy zonjat.